Shirat e dimri që lën pas kanë ndihmuar lumindrinën e Gjirokastër të gryej e të dëmtoi një pjesë të tregut të shumicës në këtë qytet. Aktualisht në shtratin e lumindrinës kanë nisur punimet e fazës së tretë të sistemimit të shtratit të lumit me një fond prej 20 milion lekësh, punime të cilat do të fokusohen në dy pika, pranorës së re në Gjirokastër dhe në zonën e mashkullorës. Kryeinxhinieri plandërmarrës së bordit të kullimit Nikol Lici e bën me dije se ministrisë për kace i është kërkuar që një pjesë e fondit të shkojë në stabilizimin e situatës pranë tregut të shumicës ku ka pasur dhe shkarje të ndjeshme. Po si pas të njëtave burime, është bërgati një projekt dhe është dorëzuar Ministrisë së Bujqësisë për parandalimin e mëtejshëm të shkarjeve në këtë zonë, pasi dëmet do t'jen të shumta në këtë qëndër me nisin e vjeshtës nëse nuk meren masa. Aktualisht sot jemi në fillimin e punimeve për zhvillim për sistemin e shtratit lumitrinë në faza e tretë. Dhe konkretisht për të fazë, është akorduar një fond rreth 20 milion lekësh të reja, që përfshin 20% të fondit të kërkuar për zhvillimin e punimeve për fazën e tretë. Ky fond për 20 milionësh konsiston në realulitimin e shtratit lumitrino për një zonë nga ora e re që jemi këtu aktualisht deri në 300 metra linear dhe përfshin një volum punimesh rreth 200.000 metra kub dhëra. Në këtë fazë përfaqësohet edhe sistemimi i shtratit lumitrino në zonën e Mashkullorës ke ura e tankave, aty ku janë ndërprerë punimet për fazën e dytë. Aktualisht ne një problem paraqitet edhe si rezultat i shirave të rënë periudhën e dimrit. Kemi një gryerje të bregut të krahut djathtë të shtratit lumitrino që përkon me tregun agroushqimor të qytetit Gjirokastrës, në cilin është ngrënë një pjesë e territorit të tregut. Aktualisht ne jemi duke kërkuar ministrisë tonë për kasit linjës të bëjë një pjesë e spostimit punimeve që ishin parashikuar të kriheshin në zonën e Ustangut, në zonën e Mashkullorës, të krihen në këtë zonë për të arritur një mbrojtje të tregut agroushqimor për periudhën e dimrit. Për këtë qëllim është bërë një projekt i plot për mbrojtjen e tregut agroushqimor, të cilin pritet të akordojmë fondi për katës, ndoshta për periudhat e vitit që vjen. Por aktualisht ne kërkojmë që të bëjmë një mbrojtje provizore këtij tregu, në mënyrë që mos kemi ndonjë inundatë të mundshme në periudhën e dimrit. Gjatë fazës së tretë, priten të lëvizen 200.000 metro kub dhera për gjatë gjatësisë së drinos, tërko faza e tretë ka të aprovuar fondin prej 1 milion dolarësh dhe fondi prej 20 milion lekësh i dhën tashmë, por bën vetëm 20% të këti fondi. Shumë shpejt, pritet të nisë dhe faza e katërt që do të zirojë punimet dhe 400 metra më tej zonës e Mashkullorës.